Allahun subhanehu wa ta'ala falënderojmë dhe vetëm prej Tij falje, ndihmë, udhëzim kërkojmë. Salavatet, selamet qofshin mbi vulën e pejgamberisë, Muhammedin sallallahu alejhi ve sellem, mbi shokët e tij, mbi familjen e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet, deri në atë ditë ku thotë Allahu subhanehu wa ta'ala, Jeume la jenfau malun wa la benun illa men ata Allahe bi kalbin selim. Atë ditë nuk të ban dobi asgjë nga kjo botë. Pasuri, pozitë, vetëm ai që shkon tek Allahu me një zemër të pastër, me një zemër të përulur dhe të thyer vetëm për Allahun subhanehu wa ta'ala, Rabbi shrah li sadri wa yessir li emri wahlul uqdeten min lisani yefkahu qawli. Të nderuar vëllezër, Siç kemi premtuar pra në hytben e kaluar vazhdo me spjegimin e hadithit ku thotë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem Arbaun idha kunne fik fela alejke ma fateke mine dunja Katër gjëra nëse i posedon mos u brengos se çka të humbet nga kjo dunja Hifdhul amana wa sidqul lisani wa husnul khuluqi wal iffatu fi tu'ma Pra ruajtja e amanetit, të thanurit e të vërtetës, moralin e lartë dhe ndërgjegjen dhe ndershmërinë në të kërkuarit e furnizimit dhe mos lakmimin tek njerëzit, çka posedojnë njerëzit. Pra Pejgamberi sallallahu alejhi selam ishte tipar i tij ku tha utitu xhawamil kelim, më është dhënë pra me pak fjalë të përmbledhi dhe të tham shumë. Folëm në hytben e kaluar për hifdhul emane, rëndësia që ka pra ruajtja e amanetit. Allahu subhanahu wa taala kur flet për amanetin thotë inna Allahe ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Vërtet Allahu ju obligon që t'ia dorëzoni amanetet njerëzve që i meritojnë. Në gjuhën popullore apo në gjuhën e rëndomtë amanet asht një porosi që ia përcjell dikujt. Pra nëse një njeri udhëton, i thu kam një amanet t'ia përcjell deri tek filani. Të nderuar vëllezër, amaneti është më i gjerë se sa vetë një porosi që të përcillet tek dikush. Çdo begati dhe çdo dhunti që Allahu subhanehu wa ta'ala të ka begatu është amanet dhe do të merresh në përgjegjësi për këtë amanet. Pozitën në të cilën e ke është amanet dhe do të pytesh vallë a ja ke dhanë apo a ke përçu amanetin dhe a ja ke dhanë hakun asaj pozite që ke. Familja të nderuar vëllezër është amanet, edukimi i fëmijëve është amanet dhe mbi të gjitha ato të nderuar vëllezër respektimi i fesë dhe i dispozitave fetare është amanet. Për këtë Omeri radiallahu anhu prisi i dytë i besimtarëve kur i dërgoi letra nëpunësve të administratës së vet i thonte Inne ehemme umuri indi es-salah Çështja më me randësi tek unë është namazi. Femen hafidhaha hafidha dinehu. Kush e ruan dhe është i kujdesshëm për fenë e tij dhe namazin e tij, për gjëra tjera është edhe më i kujdesshëm. Mirëpo wa men daya'ha fa huwa ma siwaha adya. Dhe kush e humbet pra fenë apo namazin dhe kështu me radhë, gjëra tjera të nderuar vëllezër iu drejtu Omeri është ende më neglizhent. Dhe folme të nderuar vëllezër hytben e kaluar për amanetin dhe rëndësia e edukimit dhe kështu me radhë. Ndërsa sonte me, sot me lejen e Allahut subhanehu wa taala do të flasim për pikën e dytë të këtij hadithi sidku lisan, të thënurit e vërtetës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith thot alejkum bis sidq fa inna sidqa yahdi ila al birr wa inna al birra yahdi ila al janna. Përmbahuni thot të vërtetës dhe thuni të vërtetën, sepse të thanurit e vërtetës të drejton kah mirësia dhe mirësia të çon në xhenet. Wa la yazalu al-abdu yasduqu wa yataharra as-sidqu hatta yuktab 'inda Allahi siddiqa. Thotë njeriu thotë e thotë të vërtetën dhe mundohet ta thotë të vërtetën vazhdimisht deri sa të shkruhet tek Allahu besnik, pra që e thotë të vërtetën. Dhe e kundërta thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam wa iyyakum wal kadhib. Keni kujdes nga gënjeshtra. Fe innel kedhibe jehdi ilel fuxhur, sepse gënjeshtra, mashtrimi dhe rrena, thotë pejgamberi sallallahu alejhi selam, çon në çthuarje dhe në mëkate. Wa innel fuxhure jehdi ilen nar, dhe çthuarja dhe mëkatet çojnë në zjarr. Wa ma yazalu al-abdu, thotë yekdhibu, thotë vazhdon thotë robi njeriu pra të mashtrojë dhe të gënjejë hatta yuktab inda Allahi al-kadhab, dhe deri sa në atë moment që shkruhet dhe regjistrohet në regjistrat e Allahut subhanu wa taala si mashtrues apo gënjeshtar. Të nderuar vëllezër, Siç thashë më herët, Pejgamberi sallallahu alejhi selam ka dhanë formula dhe pak fjalë, mirëpo me përmbledhje dhe me përmbajtje shumë të madhe. Ky hadith prej disa fjalëve, mirëpo tregon një një kulturë apo jep një një si me thanë, e mundohet, jo mundohet, mirëpo jep një zgjidhje për një dukuri negative që është përhap në mesin tonë për fat të keq në mesin e muslimanëve. Pra me këtë hadith të nderuar vëllezër, kontribom që ta largom, ta menjënom një dukuri që është përhap në mesin e besimtarëve apo në mesin e muslimanëve fatkeqësisht. Duhet ta kuptojmë të nderuar vëllezër se në këtë jetë nuk ka asgjë përveç se dy, ose e thu të vërtetën ose gënjen. Nuk ka treta. Pra, për atë Allahu subhanahu wa taala kur flet për njeriun dhe dy melajke që i autorizoi që të shkruajnë çdo gjë çka del nga goja e njeriut thotë idh yatalaqqa al-mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Thotë ne thotë i kemi autorizu thotë dy engjuj, një në të djathtën dhe një në të majtën. Ma yelfidhu min qawl, nuk del një fjalë nga goja e njeriut, illa ledejhi raqibun atid, vetëm se do ta shkruaj. Do ta shkruajmë si të vërtetë që ka dalë apo do të shkruaj si gënjeshtër që ka dalë. Pra të nderuar vëllezër, ky ajet na ban të reflektojmë dhe na ban të jemi të kujdesshëm se sa se çka del nga goja jonë. Mendoj se gënjeshtër të nderuar vëllezër, kultura që mbizotëron sot në mesin tonë është nënvlerësu çështja e gënjeshtrës. Është lehtësu çështja e gënjeshtrës dhe janë shpërfill pasojat që ka gënjeshtra. Pra njeriu gënjen qoftë me lojë, qoftë serioz, pra thjesht edhe njeriu nëse mashtron dhe rren dhe kështu me radhë, edhe në shoqëri nuk duket kum, pra është ba diçka normale për fat të keq. Pse të nderuar vëllezër, se kur hapet një dukuri negative dhe nuk pra nuk kundërshtohet, nuk mohohet, nuk llogaritet si e gabushme dhe kështu me radhë, ajo fillon dhe bahet normale. Dhe sot Të gënjesh, të mashtrosh, pra llogaritet aftësi, ndërsa sinqeriteti, besnikëria dhe kështu me radhë llogaritet naivitet. Pra nëse arrin me mashtru dikend, llogaritesh si i aftë. Ndërsa nëse je i sinqertë dhe tregohesh i sinqertë në punën tande, nuk kupton, është naiv dhe kështu me radhë. Pse? Pse të nderuar vëllezër janë ndryshu, janë ndryshu gjarat. Pejgamberi sallallahu alejhi selam na tregon me këtë hadith të nderuar vëllezër se keni kujdes pra nga mashtrimi dhe mundohuni dhe përmbahuni të vërtetës. Pse të nderuar vëllezër? Pejgamberi sallallahu alejhi selam thotë alejkum bisidq, thoni dhe përmbahuni të vërtetës. Pse? Sepse e vërteta të çon drejt mirësisë. Shtrohet pyetja, çfarë rolit ka njeriu në këtë botë? A nuk e ka rolin për me ba mirë, mi kontribu shoqërisë dhe kështu me radhë, dhe mu largu nga çrregullimet dhe dhe gjërat e nda, gjërat e këqija dhe sherret dhe kështu me radhë? Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, e vërteta dhe të përmbahurit e vërtetës të nderuar vëllezër, të çon drejt kësaj rruge, drejt mirësisë. Momentin që njeriu vazhdon dhe e thotë të vërtetën dhe nuk gënjen me çfarëdo çmimi të nderuar vëllezër, ky vazhdon dhe e thotë të vërtetën derisa shkruhet tek Allahu si besnik, si njeri që e thotë të vërtetën. Dhe për këtë të nderuar vëllezër Ebu Bekr es-Siddiku, njeriu që i besoi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ndër të parët, tha Ebu Bekri besniku. Merjemi, nana e Isës alejhi selam, çka thotë kur e përshkruan Allahu në Kur'an, Wa ummuhu siddiqa, nëna e saj besnike. Pra të nderuar vëllezër, besnikëria është shkalla apo pozita ma e lartë çka mundet me arrit njeriu. Pejgamberizmi. është gja apo shkallë që arrin përmes shpalljes. Mirëpo besnikëria të nderuar vëllezër është shkallë dhe pozitë që arrin njeriu me mundin dhe me orvatjen që e, e ban apo me punën e vet. Dhe e kundërta. Alejkum bis-sidq, pra keni thoni të vërtetën, përmbahuni të vërtetës, sepse të përmbahunit dhe të thanurit e vërtetës të nderuar vëllezër të çon në mirësi, momentin që njeriu vazhdimisht e thotë të vërtetën, ky njeri të nderuar vëllezër, kjo e, kjo vërtetësi do t'i ndihmojë edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Dhe e kundërta, nëse njeriu nuk e thotë të vërtetën, kjo do të ketë pasoja në këtë botë edhe në botën tjetër. Momentin që njeriu të nderuar vëllezër gënjen apo nuk e thotë të vërtetën, ky person përveç se e ka mashtru personin, mirëpo ky person e ka mashtru edhe Allahun subhanahu wa taala. Sepse Allahu e ndaloi gënjeshtrën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kush na mashtron neve, nuk asht prej neve. Momentin që ti mashtron të nderuar vëllezër, ti në mënyrë direkte apo në mënyrë indirekte ti veç edhe e ke mashtru Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirëpo të nderuar vëllezër ta kuptojmë se e, të bindemi. Nuk ka mundësi një njeri me dëshmu se Allahu subhanahu wa taala është hak, është i vërtetë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është hak dhe është i vërtetë, pastaj me qenë në mëdyshje dhe i dy, me, me pas dyshim dhe mos me qenë i bindur në ato çka i ka thënë Allahu dhe pejgamberi. Në këtë rast ndalimin e gënjeshtrës dhe rrenën. Mirëpo njeriu të nderuar vëllezër shpesh bje viktimë e shejtanit dhe mendon se me gënjeshtër apo duke gënjy dhe me rrenë dhe kështu me radhë do të arrijnë sukses. Mirëpo ky i mjerë nuk e din se gënjeshtra dhe rrena është shkatërrues në këtë botë dhe në botën tjetër, është shkatërrues për ardhmërinë e tij në këtë botë dhe në botën tjetër. Ndërsa e kundërta, të thanurit e vërtetës të nderuar vëllezër, edhe pse ka momente që njeriu nëse e thotë të vërtetën do t'i ngushtohet. Mirëpo kjo nuk e lejon që njeriun të gënjejë dhe të mashtrojë. Të thanurit e vërtetës të nderuar vëllezër është shpëtim afatgjatë në këtë botë dhe në botën tjetër. Ish si çështja e injeksionit apo gjilpërës që shkon njeriu tek mjeku. Gjithë e dimë se në momentet e para të nderuar vëllezër ka mundësi një terapi që ta jep mjeku, një injeksion dhe kështu me radhë, një infuzion, një operacion dhe kështu me radhë, ka mundësi në fillimet e para të nderuar vëllezër mund të dhimbë, mund të ndjejë njeriu dhimbje. Mirëpo në afatgjatë ky njeri do të jetojë i shëndoshë gjithë jetën. Dhe e kundërta, ai njeri që gënjen ka mundësi në momente të caktuara mendon se bani zgjidhje, në thojza, mirëpo në afatgjatë ky njeri e ka shkatërru ardhmërinë e vet. Siç ai njeri që mendon kur i, kur i, i, i mblidhen problemet e ndryshme në jetën e tij, mendon se duke pi alkohol tash po i harroj problemet. Të nderuar vëllezër, duke u deh nuk harrohen problemet. Thjesht, ballafaqimi me problemet është zgjidhje e problemit, dhe jo dehja, alkoholi, rrena, mashtrimi, tradhtia, të mendojmë se janë zgjidhje. Nëse thom, po, po thom kushtimisht, mendon se janë zgjidhje, të jesh i bindur se është zgjidhje e përkohshme në thojza me një, me një përfundim shumë të rrezikshëm. Në dunja dhe në ahiret. Për atë Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet kur tha të keni kujdes, desh me na çu neve një porosi dhe një mesazh, të keni kujdes se janë dy melajke të autorizuar. Nuk del një fjalë, vetëm se ose është e vërtetë, ose është e gënjeshtër. Na jep të kuptojë të nderuar vëllezër se nuk ka pozitë të tretë nga një vepër apo një një fjalë që del nga goja jonë apo një vepër që e bën. Dhe ai që e ndan të nderuar vëllezër, moralin sjelljen nga feja e ka gabim. Sepse fe është të nderuar vëllezër neshat ed-dini el haraki fil mujtema. Çka do të thotë fe të nderuar vëllezër? Është lëvizjet dhe veprimet që i ban të një ti në shoqëri, kjo është fe. Pra feja të nderuar vëllezër nuk asht vetëm që të vish në xhami t'i falsh katër rekat pastaj delsh dhe të mashtrosh. Feja të nderuar vëllezër duhet ta kuptojmë në tërësinë e saj. Kur thotë Allahu subhanahu wa taala ja ejuhalladhina amanu, o ju të cilët keni besuar, udkhulu fi silmi kafatan, hyni në fe komplet. Kur e përshkruan Aisha pejgamberin sallallahu alejhi wasallam për moralin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, kana khuluquhu al-Quran. Morali i pejgamberit ishte Kur'ani. Pra, fe të nderuar vëllezër, dini, islami, është çdo lëvizje dhe çdo veprim që e ban ti në shoqëri. Nëse veprimet dhe sjelljet dhe kështu me radhë në shoqëri tek ti janë në rregull, dije se feja jote është në rregull. Nëse veprimet që i ban në shoqëri nuk janë në rregull, mashtron, gënjen, tradhton dhe kështu me radhë, dije të nderuar vëllezër se edhe feja jote nuk është në rregull. Pra, Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem do të vazhdojmë me hytben tjetër kur kur të flasim husnul khuluq, morali i lartë. Arabët të nderuar vëllezër kishin disa cilësi të mira, e kishin bujarinë dhe kështu me radhë, mirëpo disa cilësi nuk i kishin të mira. Kur erdh Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem çka tha? Bu'ithtu li utammime makarim al akhlaq. Ju në disa gjana prej moralit i keni të mira, mirëpo disa gjana nuk i keni të mira. Unë jam dërgu që t'i rregulloj dhe t'i plotësoj ato gjëra të cilat ju nuk i keni të mira. Pra të nderuar vëllezër, kjo është pika e dytë e hadithit, pra sidkul lisan, rëndësia të thanurit e vërtetës. Mos të mashtrohemi dhe mos të mendojmë se me gënjeshtra dhe me tradhti dhe kështu me radhë do të arrisim rezultate. Ku assesi dhe kurrsesi. E vërteta, të thanurit e të vërtetës, të përmbajturit e vërtetës të nderuar vëllezër, është ajo që sjell rezultate në këtë botë dhe në botën tjetër. Të gënjyerit, mashtrimet, tradhtia të nderuar vëllezër janë ato të cilët edhe, domethënë, as nuk ka njeriu ardhmëri edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Të nderuar vëllezër, dyert e pendimit janë të çelur. Të reflektojmë dhe çdokush nga ne ta shoqërojë këtë ajet në mbrendësinë e tij dhe vazhdimisht të jetojë me këtë ajet se nuk del një fjalë nga goja jote, dije se do të merresh në llogari për atë fjalë. Mirë, mirë, keq, keq. Mos i hap derë vetes e thash nuk e pata qëllim e pata qëllim deshta nuk deshta. Sepse ka mundësi ti një fjalë e thu, nuk e ke për qëllim, mirëpo me atë fjalë mund të shkatërrosh familje. Pra nuk është çështja, nuk është, domethënë nuk është gjuha, pra të nderuar vëllezër me fol çka du, si du dhe kështu me radhë. Se siç thash, ka mundësi tek ti një fjalë, a nuk i dhash rëndësi. Për njatë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur foli për rëndësinë se çka del nga goja e njeriut thotë, kot thotë ka mundësi thotë një njeri thotë e thotë një fjalë, la yulqa alejha balen. Nuk i jep rëndësi asaj fjale, shkon në xhehenem Allahu na ruajt 70 vite. Pse? Pa një fjalë e thash. Të nderuar vëllezër, një fjalë e thave ti, mirëpo ajo fjalë ka mundësi të të lajnë pasoje tek dikush shumë edhe shumë dhe shumë. Ka mundësi ta prish një familje, ka mundësi ta thesh zemrën e dikujt, ka mundësi dhe ka mundësi. Pra mos t'i llogarisim fjalët vetëm fjalë dhe të thomë, mirëpo të kemi kujdes se çdo fjalë që do që e themi do të myr, do të pyetemi dhe do të merremi në llogari. Vazhdojmë me hytben e tjetër, pikën e tretë të hadithit të nderuar vëllezër, Husnul khuluq, pra morali i lartë, Ekulu kauli hadha, estagfirullahe li wa lekum, wa li sairil mu'minine min kulli dhenb, festagfiruhu innehu huwel gafurur rahim.